takimi yt i parë, edhe më bëri përshtypje në fakt se nisë bisedën me Efin, edhe me reagimet ndoshta që pektu në studio që në hyrjen tënde, edhe po të për mendjemasia është bërë për njerëzit e vegjël, ti ndjeve si mendje më ndenj, po themi protagonistët në studio. A ka shumë, sidomos nga çunave po. Po. Çfarë komenti të bëri më shumë përshtypje? Reagimi, një është një reagim, domethënë një si ja thua është njerëzor ose të domethënë Unë nuk kam ardhur as me brira. Qose dikush e bëri atë reagim, nuk e bën të gjithë. Jo. Ishte gjithë që ti ke ardhur konkurrentësh, mos e normale që nuk do duar të lashën të thonë. Unë kam ardhur konkurrentë, jo të kesh dhe këtë reagim, sepse unë nuk kam ardhur as me brira, as me njerëz si gjithë të tjerë. Ti ke ardhur për vajzat, pra ato vajza janë vetë djemtë. Dikush më gjatë, dikush më shkurt, dikush më inteligjent, dikush më shkurt. Ti je konkurrent. Do të dalësh me vajzat që ato pëlqejnë, normalisht nuk do të presin krah kur dhe thon mirë se erdhe. Pastaj se sa të njohen në backstage, dhe sa të respektojnë, atëherë mund të gjykosh më vonë. Ideja është nuk i gjykova, unë thash atë që kam mendova në reagimin që bën këta. Mirë, mos e merr këtë lloj reagimi në më fal se po flisja 2 sekond. Mos e merr këtë lloj reagimi në atë kontekst që e peti si jam atë brirat. Përgjigja në ulasi përgjigje në reagimin që bën. Çështje konkurrence, për shembull Samiu dhe reagimi që dha e dha kundrejt meje, në kuptimin që donte të tregonte që siç ta thash për pikën e territorit. Edhe kjo ndodh me ata që vinë nga çmojn pak. Asun nuk i vrau, unë dash të përgjigje. Është ky momenti më i vështirë është ky momenti që ti përballon nga ana ime, pastaj gjithçka tjetër do duket më e thjeshtë. Po Neritan. Duke qenë se unë isha një nga ata që të pyeta dhe të thash, më beso që mbasi ta shikosh këtë. Asnjë nga ne nuk të ka vendosur në vështirësi këtu. Ato dy pyetje që unë ti bëra të dhash mundësinë që ti bëje njërin kompliment asaj. Në manerë tan se nuk i jepni mundësinë ju as kujt. Jo, domethënë thjesht po ndihmoj, thjesht po ndihmoj nga ku nuk ka dhënë për një puntat ka bërë gjithçka. Po thotë që ne po sillemi keq. Aman kur ke dhënë komplimente neve që pithu këtina. Po s'kam dhënë komplimente as kujt. Për shembull, jo për mua, për përgjithësi po tham, ku na cëllon ti? Atë mbaje venin aty dhe mos i mësot tjerë. Du t'i them djalit të ri që e ke kuptu dhe pak të nëmër tim të them rrugtim sa më të mbar edhe shpresoj të gjesh atë që... Po dhe ti po të gjesh atë vendim do ishe ke kuptuar. Jo, mos e merë ashtu. Oke, okay, Arjan, si të duket jetë miri si hyri e re në program? Po jetë miri, nështë një djalë që ka bagaj, mosha e pjekur, thash që më përqenë është 33 vjeqë, ti nuk ishe po përmenda Jezu Krishtin e Aleksandrin e Madh, pavarësisht se ishte mosha që ndruan jetë, domethënë, po prapë u bën të lavdishëm. Por mendoj që me eksperiencat që ke në Greqi, në Suedi, me je një person që ke një pjekuri dhe ke eksperiencë çfarë të japësh e çfarë të thuash. Natyrisht ti duhet ta pranosh që pikë së pari ajo që bëhet këtu prej sidomos prej djemve më tepër që janë më ngacmues se sa vajzat, është edhe një gjykim formal, ë, një gjykim sipërfaqësor që bëhet në fillim. Pastaj duke njohur njerëzit dalgadal, Arjan, çdo aspektin që kam për ti e kupton shumë mirë edhe përgjigjen që vadhash unë këtu, besoj se edhe përgjigjen time e meriton. Jo, bërem shumë mirë që u përgjigje edhe të përgjigjesh gjithmonë se ndryshe të vëmë për para ata dhe për para, nuk të lëtë flasësh më. Po, dhe vërtetoj. Po, kur e të njëtë vetën se si jetë ti, pse e merë si para gjykime komentet e tjerë? Nuk e mora si para gjykime, se unë vetën ti me di shumë mirë. Jo, dhe the pak më herë se nuk jam e brira. Ose kush do në jetë, se unë jam mësuar dhe më të më të gjdo kush mund të qesh, mund të dhe thosë njëre tjetë, unë e di vetën ti me dhe forësën ti me si sa mund të arri, dhe arri dera ti sa kam hapin. Dakor, dakor, para se dalish publik dhe robi e shef vetëm pas syre, kështu që nuk kine më... Edhe po të talëshin me ty, nuk i pse e merë. Jo, bines ne asë e ndjem si një përgjigje shumë ma shumë, se imi mësuar të të digjojmë që është të digjojmë. Me të digjojmë, a që e ëmbël sa... Me gjithë të, unë e thashtë dhe pak më parë, kjo është momenti më i vështirë, momenti i prezentimit që të gjithë mundohen të të vënd sa më shumë në sikletë të kalosh këtë provën e parë. Pavarësi se këshilla që japin më vonë të gjithë që duhet i marrësh me sportivitet e kështu, më besoj që askush nga ta nuk ka marrë asgjë me sportivitet në këtë program. Kjo është e sigurt të pak.